Për një raportim të përmbledhur të situatës në Kinë, do të lidhen më të momente me gazetarin Edison Myrtezaj, cili do të na përcjellë detajet dhe sa është reale kjo frikë atje. Edison, përshëndetje. Përshëndetje, më mbrëma. Atëherë, mirëdita, jemi ne këtu. Cila është situata në lidhje me COVID-19-ën dhe sa rrezikon pra që të rikthehet sërish në Kinë, duke marrë parasysh se ti je atje dhe e di nga afër situatën? Në fakt janë thënë diskutime të shumta dhe numra më të fundit pikërisht sa i përket raportimeve më të fundit janë pikërisht 11 raportimet më të fundit për sa i përket personave të infektuar, ku 5 prej tyre janë pikërisht raste të importuara që vijnë nga jashtë territorit të Kinës, 6 raste janë raportuar këtu në Kinë, një rast në provincën Heilongjiang dhe 5 në provincën Guangdong dhe një këtu në Pekin. Megjithatë këto janë raste të lokalizuara për momentin. Do të them se edhe qyteti Harbini, që është edhe kryeqyteti i provincës Heilongjiang, një qytet një nga 10 qytetet më të mëdha të Kinës, është futur pikërisht në një karantinë për shkak të 70 rasteve të një dite më parë, pikërisht për shkak të ardhjes së një studente nga Shibaja. Megjithatë mund të them se gjendja në momentin është shumë e kontrollueshme, nuk ka asgjë shumë për të shqetësuar sepse gjithçka është në kontroll. Në momentin që vjen një rast qoftë importuar apo edhe që është brenda Kinës, duke se gjithçka vjen në kontroll, gjithçka futet në karantinë. Dhe ajo që unë do të them se të gjitha rastet, qoftë këta që janë jashtë provincës Heilongjiang apo në Harbin dhe në çdo provincë tjetër të Kinës, sipas ligjit më të fundit qeverisë kineze duhet që të kalojnë plot 21 ditë karantinë. Pra nga 14 ditë që ka qenë 7 ditë më tepër. Kjo për arsye sepse në shumë persona shfaqja e epidemisë, duke se është simptomat e epidemisë, duke se janë shfaqur mbas 14 ditësh dhe për të patur më tepër siguri, ndoshta për të mos infektuar të tjerë, qeveria ka marrë pasaj që këta persona të cilët janë të infektuar të kalojnë edhe 7 ditë karantinë plus në ambientet e shtëpive dhe jo në ambientet e spitaleve apo qendrat ku janë ngritur. Pra gjithsej 21 ditë pikërisht për personat të cilët qoftë ata që vinë apo edhe ata që janë të infektuar brenda Kinës. E qartë, mirë Edison, faleminderit për informacionet që përcollën këtë komunikim të drejtë për drejtë. Besoj do të jemi edhe gjatë ditëve në vijim për të parë se si paraqitet situata. Shpresojmë të mos keni një rikthim tjetër të virusit. Faleminderit. Patjetër, miropafshim. Ishim me Edison Myrtezaj, ndërsa ne kemi ardhur kështu në fund të këtij edicioni të drejtë për drejtë lajme. Shqiptarja.com është adresa për zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, ku ju keni mundësi që të jepni të gjitha mendimet tuaja në lidhje edhe me sondazhin që publikojmë për temën e ditës, por edhe çështjet kryesore vijnë të publikuara minut pas minute nga vendi, rajoni dhe bota. Mos harroni dhe seksionin Info Covid, ku gjeni informacione në lidhje me COVID-19, por merrni edhe të gjitha lajmet e mira. Faleminderit që na ndoqët, takohemi në orën 14.